manzo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم لا تدع لنا في هذه الليلة العظيمة ذنبا إلا غفرته ولا مريضا إلا شفيته ولا عاصيا إلا هديته برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I ndëruar xhamat, zonja dhe zotrinj, po ju drejtohem prap prej Facebookit drejt për drejt, duke patur parasysh situatën në cilën gjindemi ne në këtë situatë të pandemisë dhe në këtë situatë në cilën as pak nuk po na kuvanon, por duhet të mundohemi që sa do pak të arrim që të bëjmë punën në cilën duhet ta bëjmë ne si hoxhallarësi Këshilli Bashkisë Islame të Kosovës në Preshev, që të jemi së bashku me juve në ligjëratat të cilët i kemi bërë enkas për juve gjatë këtij muaji të shenjtë Ramazanit, e posaçërisht neteve të ejta dhe të diela që do të jemi bashkë me juve drejt për drejt nëpërmjet Facebookut. Lusim Zotin Gjeleshanu Gjelle Gjelleluhu që Allahu na bëj kabul gjitha ibadetat të cilët i bëjmë në këtë muaj të shenjtë Ramazanit, ne bën kabul gjitha ibadetet, namazin, dinimin, zekatin, haxhin dhe gjitha punët tjera të cilët i bëjmë në këtë muaj të ndershëm të Ramazan. Dhe ne në vazhdimësi po bëjmë edhe duan që inshallah Allahu sa më shpejt na i hap xhamit e tona dhe ne të jemi prezent së bashku me juve xhamat i nderuar dhe shumë i respektuar dhe shumë i dashur që vërtet jeni duke në munguar shumë dhe është një kohë që vërtet vështirë po e kemi me te i kalu këtë situatë. Unë sonde do të flasë rreth një teme cila është më vesh kemi hi në muaj në shenjtë Ramazanit dhe kemi hi në dhe ditët e dyta të muaj të shenjtë Ramazanit. Dhe këto dhe ditët e dyta të muaj të shenjtë Ramazanit, si që kemi thonë, pata qef që sot flasë për qështjen e faljes gjunave, po çështjen e ditëve të fund të mesme të Ramazanit që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, wa usatuhu maghfira. Mesi i Ramazanit është kohë apo interval kohor që robët e Zotit xhelleshanu xhelalu kalojnë nga mëshira e Allahut xhelleshanu xhelalu që e kishte zbritur në fillim të Ramazanit apo 10 ditët e para që ishin mëshirë rahmet i Allahut xhelleshanu xhelalu. E tash kemi hy në 10 ditët e dyta të muajit shenjtë Ramazanit që janë kohë e faljes së gjunaheve. Kohë e magfiretit si e quajmë na. Kohë në cilën lusim Zotin Gjeleshanu Gjelleshanu që vërtet Zotit na i falë mëkatet e tona dhe të na bën prej atyre njerëzve që kur dalim prej kësaj dynjaje të dalim të pasër. Unë sonte do të flasë rreth temës el istighfar, mëse që është çështja e magfiretit apo çështja e faljes së gjunave. Atëherë do të flas një shkurt një temë rreth istighfarit. Çfarë kuptimi ka çështja e istighfarit? Është interesant se dietarët e ndajnë istighfarin në këtë formë. Çka do thotë istighfar? E ka kuptimin istighfar korrigjim i vetë vetës, kemi fillu të mësojmë bajgi në fjallonin tonë do fjallë të ndryshme korrigjimet, ndjashme, kudihun atje. Dhe istighfar ka kuptimin e korrigjimit të vetë vetës me Allahun Gjelleshanu o Gjelleluhu. Qka do thot istighfar? Që me këshyrë vetë vetën, se ku jemi dhe si jemi me Zotin Gjelleshanu o Gjelleluhu. Sepse istighfarit bëhet vesh për Zotin Gjeleshanu Gjeleshanu. Edhe istighfare ka kuptimin me pas njeri me bo istighfar të Allahu Gjeleshanu Gjeleshanu me plot bindje dhe knaqësi dhe sinceritet para Allahu Gjeleshanu Gjeleshanu. Kjo është istighfare. Qfar kuptimi pra pas ka istighfare? Korrigjim. Qka me korrigju vetë vetën të kaluarën tonë me Allahu Gjeleshanu Gjeleshanu se qëfar të kaluar e kemi pasna, dhe ku i kemi gabimet e tona, gjunahat e tona, të metat e tona,
cilët vazhdimisht robi i Allahut, hynë bon nga bime. Atash, kur fillon njëri me ndu një drasë të zez, apo një tabel, edhe me fillu me i korrigju gabimet e tina. Edhe tash gabimet e tina, e tina, korrigjimit me Allahun Gjellëshanu e Gjellëgjelleru. Sa kemi bo gjunaha, ha? Sa kemi, nuk kemi bo pun, sa kemi pas mangësi në aktivitetet në punët e tonë. Sa jemi në largë Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjelleru. Sa jemi afer Zotit Gjellëshanu e Gjellëgjelleru. Edhe kur të fillojmë me analizu apo me bo këtë korrigjim të veprave tona, atër faktikisht do të na afroj istigfari të Zotit Gjellëshanu e Gjellëgjelleru. Tash istigfari do të korrigjim me Allahun Gjellëshanu e Gjellëgjelleru. Korrigjimi tjetër është korrigjim me familjarët e tonë. Ne kemi hak në familjet e tona, kemi hak në vllaznit e tonë, kemi hak në babalartë e tonë, kemi hak në nonat e tonë, kemi në hak kojshit e tonë, kemi hak në motrat e tonë, kemi hak në kojshit e tonë. Do të në faktikis se na jemi të jetu me këto rrethe, me këto ambiente, me këta njerëz. E atash, nëse e korrigjojmë vetë vetën, edhe këshyme, a kemi hin hak tina, a kemi hin hak atina, a kemi bo këtë punë, a se kemi bo këtë punë, cilët janë vepra tona, cilët na duhet të pendohemi për to, apo cilët janë mangësit e veprave tona, cilët na duhet të shtojmë ato. A kemi mangësin vepra tona, plot mangësi kemi. A kemi nevoj të shtojmë veprat e tona, kemi nevoj. Ka nevoj, robi Allahu, Gjellëshanu, Gjellëgjelleru, në vazhdimësi që të shtoj veprën e vetë, të plotësoj veprën e vetë, të plotësoj ato cilën e ka mangu. Edhe të kërkoj falje për ato gabimet cilët i kemi na me këtë rreth në cilën neve jetojnë. Edhe nëse filloj me e korrigju vetë vetën me familjet tona, që na vërtet kemi shumë mangësi, shumë probleme me gjitha ata cilët jetojnë. E tash, nëse filloj me i kërku falje këti, ati, asaj, kësaj, do thot, na faktikisht filloj me pastru vetë vetën. Korrigjimi i kontakteve marrëdhënieve me familjarët e tona është pastrim i vetë vetës, pastrim i zemrave tona, pastrim i shpirtrave tona, pastrim i mendjeve tona. Që se na e konsiderojmë shumë çështje të thjeshta, apo istigfar, apo thonë mëstak filozofisën, jo, istigfari ka do me thënë një shumë të madhe, do me thënë një shumë plot, do me thënë një shumë të lartë për cilët robi i Allahut në vazhdimësi duhet ta ketë parasysh këtë çështje, që mos mbete anash, se e shifni vitet tona kalojnë, jeta kalon, neve do të dalmi, do të balafaqohemi një ditë para Allahut Gjellëshanu ve Gjellëgjelleru për gjitha vepra tona, për gjitha fjalët tona, për gjitha të bëmunat tona cilët i kemi në këtë dynjë. E tash istigfari po ta bëj ka pra një korrigjim të vetvetes tonë, një rregullim të sistemit të jetës tonë. E tash kur ta bësh këtë korrigjim, apo tu gjithmonë me pas parasysh këtë çështje, me pas parasysh korrigjimin apo istigfarin e sinqert të plot para Zotit Gjellëshanu ve Gjellëgjelleru, mos me e bo vetëm shkel e shko, apo vetëm me thonë se unë po e bëj këtë, edhe hajtë se nuk ka kur gjo për e kësaj, edhe kalon për e kësaj, se duhet me e pas parasysh se gjithë një jemi në përkujdesin e Zotit Gjellëshanu ve Gjellëgjelleru. Ata cilët e kanë parasysh emrin e Allahut Ar-Rakib. Rakib do të thotë se Allahu është ai i cili i shiqon, i përcjell gjitha veprat e njerëzve. E tash, nëse robi i Allahut e ka parasysh këtë çështje, atëherë faktisht çka do të bëjë? Do të jetë prej atyre njerëzve, robëve të Zotit Gjellëshanu ve Gjellëgjelleluhu, që do ta kontrollojë vetveten maksimum. Edhe ky kontrollim i vetvetes, le të jetë Ramazani ajo forma maksimale e kontrollimit vetvetes. Do të thëjmë, na po flasim edhe shpesh Ramazani kështu, le të jetë edhe kjo formë e korrigjimit vetvetes. Le të jetë edhe kjo formë e istigfarit të vetvetes. Ta kemi parasysh, do të thotë, mos harrojmë, do të thotë, çka e pasmi këtë çështje, që pejgamberi alayhi salatu wasalam çdo ditë ka bo istigfar mbi 100 herë të Zotit Gjellëshanu ve Gjellëgjelleru.
Kuaj është i dërguar i Allahut, kuaj nuk ka të meta as në fëmijërinë e tij, as në rininë e tij, as në pejgamberllëkun e tij, në gjatë gjithë intervalit të kohort jetës tij ka qenë i pasur në gjitha sferat. Ata shku jemi na që se bojmë një herë apo një qenë herë apo një mi herë në ditë me bo istigfar, me kërku të Zotë Gjellëshanu Gjellëgjellëru, ma gëfirat, istigfar edhe në aspektin e terminologjisë gjuhësore të arabe e ka kuptimin këto sini është sinu talem, sini e ka kuptimin e kërkimit. Estagfirullah, kërkoj prej teje, o Allah, që të mi falësh gjuna. Prej kujtë jemi të kërkuna? Tash, kujtë jemi të i drejtu? Jemi të i drejtu Zotit Gjellëshanu e Gjellëgjelluhu. Kujtë ne jemi të jashfat gabimet tona? Ai i cili i falë gabimet tona. Do thotë, robi Allahut, besimtari gjatë kësaj intervali, këti intervali kohor, gjatë mujë të shenjë të Ramazanit, faktikisht që neve ta kontrollojmë vetë vetën. Tash, çka po bëjmë? Po kërkojmë. Po kërkojmë, ne jemi robë, të Zotit Gjellëshanu e Gjellëgjelluhu. Tash, çka duhet me bëjmë? Ne duhet me edhon maksimumin që me kërku prej Allahut, që o Zotë ne falë mëkatët tonë. O Zot, ne jemi shumë gabimtar. O Zot, ne shumë gabojmë. O Zot, ne kemi një emrin njerëz. Që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kullu bani adam khata wa khairul khatain tawwabun. Këto bita ademi që njerëz janë që gabojnë. Njerëz më të mirë janë ata që cilët gabojnë dhe kthehen pendimin dhe pendohen te Zoti xhaleshanu xhaleshan. Bile vet fjala insan rrjedh nga gjuha arabe nesie. Nësia që do të të harrus, ai që harron gabon. Edhe na jemi ata cilët gabojmë edhe që harrojmë edhe ka dhe nëherë hybë ndoshta edhe bëjmë edhe mëkate. E tash këto mëkate tona, kush do t'i falë? A do t'na i falë baba, nona, ky, ai, djali, qika, sa, njo. Mëkate tona do t'i falë Zoti Gjellëshanu, Gjellëgjellëru. Allahu natën, ditën, në mëngjes, në gjitha kohrat, pret prej robit Zotit që të kthehet, të pëndohet të Zotit që lëshonë o gjellëgjën. Ajna pret në gjitha kohë. Edhe tash, neve nuk duhet të tregojmë krejnët sinë dhe të thëmë, na kemi gabu edhe, apo e kemi edhe shumisë në rasëve, po kemi edhe njerës tash kohëve të fundit, po aje këshërëve, une e mush me gjuna. Une këshërëve, që deri shti së këmë falë asë namaz, asë këmë bo këto, asë nuk këmë ninu, asi, po qysh mi janë njësë dhe tash, a thumë i bënë mu Allah i kabul këto, a thumë i falë Zoti, më katët e mija. Këj korrigjimi që po thëmë, korrigjim i vetë vetës me Zotin, gjeleshonu, gjeleshonu, kjo është falje e më katëve. Kjo është falje e gjunave. Tash, na kemi gabu që e këmë cekë shpes në për ligjeratët e mija, Hasan al-Basria, radhiallahu anhu, kur ka thonë, kur kanë pytë njerëzit gjematin, ka thonë, deri kur të bëjmë istigfar. Thot gjithmonë, deri sa të boni gabime, boni istigfar. Deri kur? Deri sa të plasë një shejtane. Deri kur ti e ki për obligim me kërku istigfar. Gjithmonë, sa të jeshtë të gjallë. Sa të jeshtë gjallë ti ki me kërku istigfar të Zotë Gjellëshanu Gjellëgjellëm. Ti nëse ke qenë deri gjithë që se ki falë namazin, fillo prej sot. Në thash, deri gjithë s'kimi ninu, kimi bo 50 vjetë, 60 vjetë, 70 vjetë, nuk kom ninu, në thash, tash këni nimin ka qenë kështu, ashtu e ndaj e këndaj. E tash, këmë rahun edhe tash, jëmë pendu të Zotë Gjellëshanu, Gjellëgjellëru, këmë bojës të këfarë. Tash, e, hoxha, kanë kalua dhe 10 ditë, kanë kalua, po, fillo tash prej 11-ës një në. Fillo pendov të Zotë Gjellëshanu, Gjellëgjellëru. Fillo përmisoj e vetë vetën. Mësë vazhdo me ato cilët ke qenë. Se besimtari i mirë dhe i sinqertë, ato që e donë Allahu, ato e shpëton ndoshta në momentit e fundit vdekjes. E tash, të pakten, hajde ta kërkojmë vetë vetën, ta kërkojmë jetën tonë, ta kërkojmë jetën e besimtarit në ato që falë mëkatën, në ato që neve në përmison vepra tona, në ato cilën në ndimon neve në këtë botë dhe në botën tjetër. Zotë Gjellëshanu, Modele Gjellëru, është aji cili i falë mëkatët e njerëzve. Tash, mështë mendojmë edhe mështë qëndrojmë në ato se une isha këto dhe unë do të vazhdoj kështu edhe me hub mbështetjen apo me hub besimin ton të Zoti se mu nuk mi falë Zoti.
يعطي قامة فعل الله جل شانه وجل جلال، يعطي فش كثا وتزوتي جل شانه وجل جلال، فش بندو وتزوتي جل شانه وجل جلال، ده الله دوتي فعل مقاطع. تاش مسي بنا كالون إذا ديتا رمضان إذا بنا كالون إذا كوها دوشتا رمضان إذا كوها أكتيفيتي تبع شكر تالوس مزوتن جل شانه وجل جلال، جنيفا جندمي نواشتي مسيتا زوتي جل شانه وجل جلال. الله جل شانه وجل جلاله محمد عليه الصلاة والسلام درسنا كابتن الفتح كابتن برافرسيت كابتن الفتح كازبريت باراشليري مت مكة زود جل شانه وجل جلاله نفنت كابتن الفتح يثابن عميد عليه الصلاة والسلام فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا زوت جل شان وجل جلاله إثا پیغمبر عليه الصلاة والسلام تاش ماسي زوت يادات شليري من مكس يا بولي چه مكة يات شليروت با لوفت پیغمبر عليه الصلاة والسلام تاش كردوه زوت بون شليري من ادا با لوفت كردوه الله جل شان وجل جلاله رب وتي يبت ميرات پاكو فيشمه që robi Allahut nuk mundet me i parashi, para pa. E shofë një faktisht në shumicin e rasteve, po kjo i shkon ushtri e lisht, këta i shikon pak e fitu në luftën, nëse je në rrugët të Zotit, mësë të të kur, nëse bën punë për Allah, kur mësë të të, se ka me të ndihmu Zotit, Gjeleshanu e Gjeleshanu, nëse bën punë për Zot, Zotit ka me të ndihmu, nëse bën punë për interesat jetës kësaj bote, mos e kërkon mbështetje në Zotin Gjeleshan u Gjeleshan dhe ndihmën e Allah. Neve kemi egoja e njëriot është ego e pangopun e besimtar e njëriot. E tash, këto ego të pangopun e shifni kove të fundit se kanë fillu të nadalin shumë të ronda, shumë të vështira për neve. E tash, gjitha kush që prej neve e ka parasysh që dvepron për Allah, të pendohet për Zotin Gjeleshan u Gjeleshan të bën një pun për hirë të Zotit, Allahu do të ndihmoj pa dyshim. Allahu do të jep të mirat pa kufishme. A nëse ne fillojmë ta, se të lavdrohemi se une ku bo këtë punë, une kesh këtu e bo në këtu, mësë më paskon une ju kërkun si shni kone, s'kish një pas kur gjuhë e sende në aton, atër faktikisht këto e në rraset cilët neve në bëjnë që të dështojmë të humbim në këtë dunja, po dhe të njëtë në kohë të humbim edhe ahiretin. Mos ta e shitni ahiretin për interesat të ngushta tjetës kësaj bote. Ta shpengamerit aleyhi sallatu wa sallam, pithot Zotë Gjeleshanu wa Gjele Gjele, fesebbih bi hamdi rabbike wa staghfiruhu, o Muhammed, ty të erdi liria, ne unë të pruna lirin ty pa luft. Shërimi i Mekkës, na jep njeve shumë, qash shumë fuqit më dhaja, të madhe i jep. Që ka dhënë pejgamberi alayhi salatu wasalam Muhammed alayhi salatu wasalam në këtë rast shlirimin e Mekkës pa luftë me hyve pejgamberi alayhi salatu wasalam me ushtrinë e vet pa luftë. Ama tash cili është çmimi i kësaj? Çfarë çmimi duhet? Çka duhet veproj pejgamberi alayhi salatu wasalam kur e shliroi Mekkën? Çka i than popull? Çka mendonin popullata e Mekkës? Çka i than pejgamberi alayhi? Çka Muhammed alayhi salatu wasalam tha? Çka do të bëj me juve? Ta i than, ente ehun kerimu, o bënu ehin kerim, tje një vlavi jon i ndërshëm, edhe djal i vlavi ton të ndërshëm. E tash, cilja ishte metodologjia për nga mejt a.s. Sjedhja e mirë, butësia për nga mejt a.s. Tash, kjo sjedhja e mirë, shka i dha për nga mejt a.s. I dha Allahu Gjellëshanu o Gjellëshanu, i dha fesebih, falimdore i Allahu Gjellëshanu o Gjellëshanu. Bën të sbih, فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره ذا فالمدري زوت جل شانه وجل جلاله اذا بي سما تبر استغفار تزوت جل شانه وجل جلاله سا سا سا
sa kuptim i madhë, sa filozofi e kuptim e madhe, sa dhunti e madhe të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Ta shka me bo? E kemi fitu luftën, o fitu lufta pa o fitu lufta pa betejë. E ta shka me bo? Ta shkjallë, falenderoj Allahu. Kërkoj prej Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelo që të fale Zotit Gjeleshanu o Gjelegjelo. Ta shkjallë, sa qëndrun për nga meri sallam, një interval kohor shumë të shkurt dhe tha për nga meri sallam, kur zhonu në gëzoni me marë në ke, këthehuni në Medine. Plaqpet. Qka ishte jetë e qërimi Mekës? Qërimi Mekës mi dhonë një shembul, një metod gjitha kohrave, të gjithë luftarve dhe gjithë kohëve të muslimanve, se duhet të kënë parasysh vetëm bindjen të Zotit, Gjeleshanu o Gjeleshanu, për ato duhet me punu, për ato duhet me luftu. Unë se dija këmë cek me një vend, një ushtrije muslimanve, po luftojnë me një vend, edhe një kala e fortifiku me shumë fort, edhe tash në këtë kala, vështirë se duhet muslimanat po hupin shumë ushtar, edhe një prej ushtarve të thjesht, e bëni një strategji dhe hyni mbrenda kalas me disa ushtarë të vetë dhe e mori kalan nga mbrenda edhe e shliroj kalan edhe e fitun muslimanët këtë luft. Pas luftës, komandanti muslimanëve pat një shpërblim shumë të madhë për ato cilën e bëni këtë punë. Dhe kur dullu i tha ushtarëve, tha, kush e ka bo këtë strategji që ne e fitun këtë kalan dhe fitun këtë luft me marën e kalas, tha letë lemrohet sa tha kom shpërblime shumë të mëdhaja për ta. Edhe ky ushtar, ky strategi i kësaj lufte, kur dul, nuk dul as pak mi tregu komandante se ky ishte ai që e ka bo. Unë e jam ai, na ka dhenë herë, hiq pa u kur na po livdohemi. Hiq pa bo punë që për kemi bo na, ja kemi njësë po livdohemi. Ta shky ushtar i sinqert, i devoqëm, para Zotit Gjeleshanu, Gjeleshanu, nuk po lajmërohet një kohë të gjatë, po kërkon komandanti, po kjo nuk lajmërohet. Një ditë për ditëve, hinin të zyre e komandanti, mas i kaloj një kohë shumë e gjatë, dhe e kishtë mbuluar fityrën, tha, o komandant, tha, unë kumar, tha, të tim me të kalëzu, kush e ka buat strategjin, po aj që e ka buat strategjin, i ka dy kërkesat e ti. Nëse ja plëtson këto dy kërkesat, atëherë do të regon. Nëse si plëtson këto dy kërkesat, atër nuk të regon. Edhe këj komandant i tha, po mirë, tha, unë tha, i plëcoj këto dy kërkesa. Në një tha, mës me e shpërbly ato cilën, i cili e ka fitu luftën. Saj se ka bo për interesat jetës kësaj bote, po e ka bo luftën, e ka strategjin e ka bo për Allah. Në një tha, mës me e shpërbly, ma asë një shpërblim. Në në dy tha, mës me i ka du, tha, kërkujt, që kjo e ka bo edhe këta lefdrojmë këto edhe kjo e ka bo këto edhe ta ngrisim edhe trenomi tashme me se kjo e boni nomin. Ta nëse i plëtson, tha këto dy kushte, tha, atër e faktikisht të kaldoj se kush ka qenë strategu i kësa. Nëse si plëtson, tha, unë e dalë, tha, prap, tha, dhe nuk të regoj. Edhe komandanti, tha, po, tha, do t'i plëtson. Dhe kjo e zbëlloj ftyrën, tha, unë e jom a i cili e kumbo këtë strategji. Por nuk kërkoj, tha, as shpërblim, po as nuk kërkoj që ti ta din njerëzi se kush e ka bo këtë, po le ta dije vesh Zoti Gjeleshanu o Gjeleshelalu. Nëse kështu veprojnë muslimanët, nëse veprojnë muslimanët në këtë formë që ka luftu, që ka bo këj komandant dhe këj ushtar, nëse bëjmë kështu që shka bo për nga meri Alehi Salatu o Selem në shqiribin e Mekkes, atër ku do të ishin muslimanët? Atër qëfar roli dhe qëfar rëndësie do të kishin ne në jetën e kësaj bote dhe në jetën e botës qëtër. Pra istikfari i ka gjitha këto të mira, istikfari e ka këtë qëshje cilën neve na jep të kuptojmë se jeta e kësaj dynjaje na bën neve të lumtur, na bën neve të gëzuar, po vetëm nëse i kemi këto të cilësi. Ka thonë Zoti Gjeleshanu Gjeleshelalu në Kur'anin familartë, illa men tabe wa amene wa amile salihan fa ulaike jetë khulune lë gjennete wala ju dhëllëmune shëjë. Ta shfarë shpërblimi kemi nëse ne bojmë istigfar, edhe shfarë shpërblimi kemi nëse ne e korrigjojmë vetë vetën, edhe shfarë shpërblimi kemi ne nëse i bojmë këto punë për hirë të Zotit Gjeleshanu Gjeleshelalu, ka thonë Allah më Kurani famrar, pra, ille me në tebe, vetëm ata cilët pëndohen
bëjnë tohbe të Zotit Gjellëshanu Gjellë Gjellëru, këthehen të Allahu Gjellëshanu Gjellë Gjellëru. Ta që ishim o Allah në dalelet, ishim në humbje, ishim keq, patëm rëndësina shumë të dhaja. Ta shka, illa men tabe wa amene wa amile salihan. Përveç atyre cilët pëndohen të Zotit Gjellëshanu Gjellë Gjellëru, edhe kanë imanin e tynet plot të Zotit Gjellëshanu Gjellë Gjellëru, ta shë qënë pëndimin, imanin të Allahu Gjellëshanu Gjellë Gjellëru, wa amile salihan, edhe veprojnë veprat mira. Nuk vazhdojnë, atër, nuk janë punët vetëm u pëndohet dhe krypuna. Faktisht e kemi parasysh, elementeve, ata cilët pëndohen, wa amene, e shtojnë imanin e tyne, fuqizojnë imanin e tyne, wa amile salihat, edhe veprojnë veprat mira. Ta shë gjitha këto, duhet t'i vërteton diçka. Kush i vërteton? I vërteton veprat e mira. Nëse veprojnë veprat mira, ta shka, shka thot në vazhdim të ajetet kuranor Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellalu, fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna shay'a. Ky grup i njerëzve, këta grup të njerëzve, cilët kanë këto cilësi dhe këto veti, atë faktikisht do të jenë banor të xhenetit. Do të hyjnë në xhenet. Do të hyjnë në xhenet. Ta shpërblimi i gjithë këtyre veprave shka është shpërblimi për shpërblimeve finale cilën neve gjatë jetës kësaj dynjaje këtë e synojmë. Qëfar ka me synu besimtare? Besimtare ka me synu në këtë dynja se t'jenë gjallë gjenetin me fitu. Ku gjo tjetër? Ta shka po thotë Zotë Gjellëshanu Gjellë Gjellar, këta që i kanë këto cilësi, këto veti, ata cilët bëpendohen të Allahu, ata cilët kanë iman të plot, ata cilët veprojnë veprat mira, fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna shay'a. Ky grup i njerëzve do të jetë prej banorëve të xhenetit, do të hyjnë në xhenetet e Allahut xhallashanu xhallajalalu, edhe atyre nuk do të bëhet as pak as zullum, as nuk do të bëhet as pak e padrejt. Pra, lusim Zotin xhallashanu xhallajalalu që neve të jemi prej atyre robëve të Zotit xhallashanu xhallajalalu që pendohen te Allahu Gjellëshanu Gjellëgjelalu, bëjnë istikfar, lutin Zotin Gjellëshanu Gjellëgjelalu, dhe bëhen prej atyre njerëzve cilët Allahu do t'i shpërblej për shpërblimeve më të mëdha, shpërblimet e xhenetit. Tash do të shkojmë me një ilahi dhe pasaj prap do të kthehemi me pyetjet e tua cilët i keni shtruar në gjatë këtij intervali kohor. Tarne yemi kan
bajetën të begatëshme dhe vdekjen të rehanshme Na bajetën të begatëshme dhe vdekjen të rehanshme Ona merë shpirtin me iman Besimtar ne jemi kon Na merë shpirtin me iman Besimtar ne jemi kon Shahadetina me than Fjallem ram zote kja me kon Shahadetina me than Fjallem ram zote kja me kon Natën e varit në ndihmo Sa malet e gjeva për me dhon Natën e varit në ndihmo Sa malet e gjeva për me dhon Gjeva për dhon Ashtu t'u i kon dhe thall Vi me leksua ne baj Ashtu t'u i kon në thal Vi me leksua ne baj Mun ker ne kire mrin e ka Rive toka kur ve pron Mun ker ne kire mrin e ka Rize e toka kur vepron Pysin kush është zoti jot Kibla jot edhe dini jot Pysin kush është zoti jot Kibla jot edhe dini jot Gjithë më shëri shumë e vështirë Në ndihmo zot ti a dit Dit më shëri shumë e vështirë Në ndihmo zot ti a dit Po të lutëm ty Allahume Mbroj të gjithë mitë e butës Mëshërej e timin Fali prindë ton Të dhekurit ton Mëshiroj Ja Rabi U zona në rrugën e drejt U dhe zena në islam Në ditën Kur kena me dojt parateje Në zban fytyra tona Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdal salatu wa atamu taslim wa la udhwani ila ala dhalimin të nëruar gjemat prap jemi këthyre në dajtë për dajtë në Facebook në përmjet Facebookit këshilët bashkë islamet të Kosovës në Prashev lusim Allahu në gjellë sharnë në gjellë gjellëru që të ne i bëj kabull gjitha këto vepra gjitha këto punë cilët për i bëjmë gjatë timu i të shejtë Ramazanit tash për i këthejmi pytjeve tua e cilët i kini bo është pyt një gjemat thotë kur dalim prej Ramazanit do thotë kur dalim për Ramazanit, a jemi të falur nga gjitha veprat e tona, apo nga gjitha gjunaat cilët i kemi. Ne kemi tri hadithet për nga mejt, alejhi sallatu wassalam, këtë thotë, ku thotë për nga mejt, sallatu wassalam, men sa me Ramazanin, imanin vë ihtisabën, gufire lehu me të kademe min dhembi. A që jeni në Ramazanin, me bindje dhe knetësi, Allahu do t'ja falë gjunaat. Dhe thotë, praktisht, kjo është hadithi i parë. Dhe thotë që ne kur dalim për Ramazanit,
nëse kemi agjeru tamam me bindje dhe knaci, atëherë faktikisht Zoti na i ka falë, do të na i falë gjërat e tina. Men qama Ramadanin imanen wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ai që e ngrit Ramazanin me bindje dhe knaci, Allahu do t'ia falë gjërat. Tash për ngritja Ramazanit është vlerësimi Ramazanit ditës bajgit madhe. Edhe tash gjatë natës Ramazanit në mundohemi që t'jemi sa ma aktiv në faljen e të ravive, në duat, në lutjet, në këndimin e Kuranit, falje të namazit të natës. Faktisht, kush e ngritë Ramazanin me bindje dhe knaci, Allahu do t'ja falë atin e dytë gjinat. Edhe tash hadithi i treti për nga Mejtë a.s. Tash faktisht, të Muhammed a.s. Men ka me lejletul kadri imanen wa ihtisaben, gufira lehu ma të kadrë me mindhëmbe. Aje cili e ngrit natën e kadrit, ngritit natën e kadrit, edhe nuk flen, faktisht po bon ibadet me bindje dhe knaci, këtë qështje e bon me knaci, jo, vë tash e tash erdi natën e kadrit, edhe me kuj Ramazani, tash po duhet me fa një dy reqat ma tepër, e një tre reqat ma tepër, tash edhe po duhet me shku në të ravije ku diun a gjë, tash po gjithë shka duhet me pas për asy, të tre hadithet për nga mejtë alejhi sallallahu alejhi ve sellem, kanë të bëjnë me ato që robi i Allah duhet të kenë në rënd të parë bindjen, në rënd të parë që të bëje atë punë, do thot të ibadetit, namazit, ninimit, gjithë shka, që tjetë Allahu i knaqë, edhe ky vetë të dje knaqësin edhe lezetin e faljes namazit, apo të kryrës ibadeteve. Tash nëse këto gjana i bon me bindjen dhe knaqësi, Allahu do t'ja falë mëkatet. Ka thonë për nga me, a.s. Ai i cili e ninon Ramazanin, në fund të Ramazanit do t'dale qka, i sigurum se nuk do t'a djekë zjarë i gjehennemit. Do t'jetë i falur për gjitha gjunave, për gjitha mëkateve, edhe do t'a bëj një siguri apo një mur të vetin, do t'a ndoj, ndaj, që do t'ndahat ai nga zjarë i gjehennemit. Këto mirësi, këto knaci i kemi të ndëruar vlezër dhe të ndëruar motra në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Pra, ata cilët e ninojnë Ramazanin, keni të binur se do dalim prej kësaj dynja, do prej Ramazanit, tamam të falur, tamam të pregaditun, që po që se edhe ndrojmë jetë dhe pas Ramazanit, na do të jemi inshallah me izin Allahut të falur prej gjitha mëkateve tona. Kjo është pyetja e parë. Pyetja e dytë është: një ditë në muajin e shenjtë të Ramazanit nuk kam agjeru. Çka si duhet ta kompenzoj? Shiqoni, tash nëse na gjatë ditëve të Ramazanit jemi të smur, apo jemi udhëtar, apo kemi ndonjë problem shëndetësor tonë, faktikisht, edhe nuk mujmë me ninu një ditë. Atëherë faktikisht e ninojmë një ditë kaza mas Ramazanit, faktikisht kur na vije një kohë ma tutje. Faktikisht, po, duhet të dim se në kur nuk do të mujmë të arrim vlerën e asaj ditët Ramazanit. Tash po, nëse ndodhen këto, faktisht, edhe na jemi njerëz, na përket neve kalojnë, do thot, edhe smujet, edhe problemet, edhe belat, edhe të njerëz me sendra ton, e tash, ndoshta dhe një dit mundet që mështë mujmë meninua, po mështë mujmë të jemi dikatëshëm për agjerimin e mujt, e një ditët mujt që i të Ramazanit, do të kompenzojmë jashtë Ramazanit, faktik, kur të në vje një ditë. Do thot, këto janë për njerëzit e shëndor, tash, është pyetja, shtrohet edhe pyetja, se shka do të bëjnë ata cilët janë të smur, apo shka do të bëjnë ata cilët janë të smur dhe janë pleq, që smur me një Ramazanit. Ata cilët janë të ri, edhe janë të smur, edhe që shpresojnë se do të shërohet një ditë prej ditëve, ata do të alonë se do të aninojnë masit shërohet, faktik. Po ata cilët janë të smurë edhe që janë pleqë edhe që nuk kanë shansa që të shërohen, që ta vazhdojnë apo ta kompenzojnë Ramazanin, atër ata faktisht duhet ta pagujnë nga një vitër çdo ditë. Kjo është pyetja. Pyetja e tretë është: a prish agjerimin e Ramazanit nëse pi ujë gjatë marrjes abdesit? Faktisht, na gjatë marrjes abdesit duhet me pas parasysh që të mos pim ujë as pak. Bile gjatë mujtë shenjtë Ramazanit tak edhe atë larjen e gojës të bëjmë shumë me kujdes. Po nëse ndo një pik në shkon pa një jetë, pa qëllim, faktisht ajo nuk të prish Ramazanit. Apo edhe të një të nkohë nëse e bonë, faktisht tash jemi të ninua Ramazanin, edhe na muj me pi dë një uja, po muj me hongër dishka gjatë Ramazanit. Tash faktisht na mund të harrojmë.
ata shpaktisht a prish Ramazanin nëse han diçka apo pin diçka pa qëllim faktisht me harres. Jo. Ai që han apo pin diçka me harres, faktikisht ai nuk e prish agjerimin e Ramazanit, po edhe të njëjtën kohë le ta vazhdojë agjerimin se Allahu e ka shëruar. E ka ka desh Zoti që ai të hajë edhe të pije. Bile është një hadith i pejgamberit alayhi salatu wasalam që thotë Muhamedi alayhi salatu wasalam se ka desh Zoti që t'i jep atij pak me hongër apo pak me pijë. Do të nuk e prish Ramazanin. Po duhet t'jeni të kujdesshëm gjatë marrjes së abdesit edhe prishja e Ramazanit bëhet kryekëpët nëse bëhet me qëllim. Nëse bën diçka pin ujë me qëllim apo han diçka me qëllim apo çka do që të bësh me qëllim, atëherë e prish Ramazanin. E prish ninimin. Çka më bë, është një pyetje tjetër, selam aleikum, cilat janë veprat cilat duhet të bëjmë ditëve të fundit të muajit shejt Ramazanit. Është interesant pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë Muhamedi alayhi salatu wasallam kur vije dhe ditë që i fundit muajit shejt Ramazanit, ai vet pejgamberi alayhi salatu wasallam e ka ngrit, do thotë që thonë tani populli e ka çuar dishekin. Faktishmon nuk ka rahat me flet. Wa shadda mi'zarahu, edhe ka shtrëngur rrypin e tij. Wa ayqadha ahlahu, edhe i ka qu familjarët e vetë për me bo i badet. Do thëmë, praktika për nga mejit Alehi Sëllet o Sëllet, në 10 ditëshin e fundit muajt qajt Ramazanit, a e dhe bashk me familjen e tina, mo nuk kanë flet as pak natën këto 10 netët e fundit të muajt qajt Ramazanit. Mo vetëm edhe nuk ka pas dyshek se ku me ra për nga mejit Alehi Sëllet, po e kanë kalu jetën e tyne, kohër e tyne, duke u falër, duke u lutur, duke kënduar Kur'an, duke e lutë Zotin Gjeleshanu Gjele Gjelelu, duke e pritën Gjibridin Alehi Salatu Veselam. Ndo këtë edhe një ditë e thashme një legjerat, se në natën e kadrit, du ta kemi parasysh rune këtë natë, rune këtë interval kohor, që du të vjenë misafir, du ta kemi në shpite tona Gjibridin Alehi Salatu Veselam. E thashme si vjenë Gjibrili Alehi Salam në shpijen tonë dhe, atër, qështë do të aprish me laqen cilë e ka zjetë Zotin Gjeleshanu Gjele Gjelelu prej kitë me laqeve tjera. Është kryetari i meleqeve, faktikisht i ka bërë kitë shpallit e kitë për nga mërë valihim sallatu a selam, edhe shpallin e fundi që ka bëjt Kuranin familartë, edhe që gjdo nat kadrit, në gjdo vit të Ramazanit, zbret në tokë me i pa ropët e tina, ata besimtarët e Allahu Gjeleshanu Gjeleshanu, që e njënë Ramazanin për të njëtën ko, se qka veprojnë me Kuranin familartë. E tash muziko kanë këto dhe na nuk e dim se kur është nata e katrit, po e kemi në 100 e fundit muaj qejt Ramazanit që ka thonë pejgamberi s.a.s. kërkoni në natën e 21, 23, 25, 27, apo të 29, atër faktikisht neve kemi gati që ishala e arrim këtë natë dhe ishala jemi zgjut edhe nuk jemi të fletë apo nuk jemi nga fletë apo nuk jemi nga ata cilët e harrojmë këtë natë. Kjo është ajo përgjigje me cilën inshallah unë mendoj se është një përgjigje adekuate, por ka edhe më gjërsi që mund të flasim edhe më tepër për këtë natë. Kur të vi koha vitrave, ku t'i dërgojmë ato? Faktisht tash shumë shpejt do të vijë edhe koha vitrave. Na Këshilli i Bashkisë Islame të Kosovës në Preshev, ju kemi drejtuar edhe besimtarëve edhe në kërkesa të ndryshme, ju kemi drejtuar se Këshilli i Bashkisë Islame të bën vitrin. Na në Bashkin Islame, në Këshillin e Bashkisë Islame të Kosovës në Preshev e kemi edhe shkollën e Kur'anit, edhe një shkollë e cila kryekëpët varet nga vitet e juaj të nderuar i xhamat. Ata faktisht ata cilët dojnë të ndihmojnë Këshillin e Bashkisë Islame, aktivitetet e Këshillit të Bashkisë Islame, edhe dojnë të ndihmojnë edhe shkollën e Kur'anit, le t'i dërgojnë, le t'i drejtojnë ato vitrat e tyre në xhamit ku janë hoxhallarët që i mbledhin vitrat, po edhe në zyren e Këshillit të Bashkisë Islame të Kosovës në Preshev. Pra neve veç tash në Ramazan, veç dy hafëslar, tri për Natalit. Do thënë, faktikisht shkolla Kuranit nuk është një shkollë që ne ta quajmë, që veç, po thëmë se e kemi një shkollë, po faktikisht vazhdimisht për Natalin hafëslar të ri, e me Natal një hafëz, apo dy, apo 4-5, që 5-6, që në përnaponë gjithë do ditë, atër faktikisht do tjetë nderë për juve të ndëruar gjemat që vitrat të drejtoni Këshillit të Bashkisë Islame të Kosovës Brashev dhe që të ndëjmoni edhe Këshillin e Bashkisë Islame të Kosovës Brashev, po dhe të njëtën ko të ndëjmoni shkollën e hafëzlarve, po dhe të njëtën ko
të gëzohemi së bashku ne me juve edhe me gjithë besimtarët me këto, me këta, këta dhe këto në hafëzlar të cilët vërtet përna i zbukurojnë qytetin tonë, përna i zbukurojnë jetën tonë, përna i zbukurojnë besimtarët e Luginës Preshevës. Oshë vërtet është ndërë atëherë kur po ndim se dolin i hafëz apo dolin i hafëz, femë, djalë apo vajzë edhe tash me vitët e juaja që ju, ato ndoshta janë modeste për juve, po për neve janë shumë të mëdha. Dhash Zotë Gjellëshanu, Gjellëgjerrelu, që Allahu t'ja pranoj lutjet e juaja, t'ja pranoj ibadetet e juaja, t'ja pranoj namazin tuaj, ninimin tuaj, zeqatin tuaj, dhe zeqatin e fitrive tuaj, që neve kur të dalim para pej Ramazanit, t'jemi të falur nga gjitha mëkatet tona dhe nga gjitha ato cilët mund t'jenë gjana cilët neve i kemi bo para Ramazanit. Pra, ta pastrojmë vetë vetën, të mundohemi që t'jemi sa më të pastër, sa më të mirë, sa më devotshëm. Na ka garantu për këtë Allahu Gjeleshanu, Gjeleshanu, që ka thonë, la'allekum tattaqun, sigurisht do t'jeni prej atyre njerëzve cilët do t'jeni të devotshëm dhe do të meritoni që të quheni me emrin, prej emrave më të mëdha, ajo është njeriu i devotshëm. Allahu ka punë e bërë. Faleminderit të nderuar dëgjues dhe të nderuara dëgjuese që na dëgjuat dhe ishit me ne gjatë këtij intervali kohor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.